Суточка, это будет. Шш, не помшай им на. Покупшай ведь не инфа от речи тонк. Не помшай, что делает это дело. Ходи, ходи в институт, сижу. Если куть видите, ва? Пепля у вас. Что ты чуй тоди? Куть само не... Дюкота, та ж ты, да? Ага, ай, ай, ты уже не мам, дело, что ты дело. Кадоле, ме бобин. Кадоле. Ай, добро, мам. Че, готи, дюкота, та ж. Të pina kofta për një të ikhme të mështë më knasim jo në he edhe një ljuj e bre mësje hadjolit atë të porë të qëta gjithë e rëbes që tash a diqka dush me po tash kemi palu libra që ti ka prudoja mi palu atë në raft që ka palu atë hajtë ljuqme e më saru ato për korobin që tash pëse që më tha për korobin? Që ka më shku ndu ndër dhe? A, gjithë, ndu në meqë poshtë, që, a, gjithë, që kërë kërë edhe biljetër e kjem? Ha, gjithë, një pjatë i biljetër, kërë të thëmë në ty t'i ejë. Ha, që mirë t'i ejë? A, ver, a, edhe, ku dhe i përë me marrë ndëra? Pa, kërë shkërë, mi marrë biljeta, gjollim, tha bre, gjollim, tha mërja, baba, edhe ku dhe i tha se, u mërzi që shkërin ku për vitri, pa, morim, bre, plus, a, ver, unë jam me që zubë, unë jam edhe klonë. A ti falë librat me bobit? Kuuu, që amë kjo? E, është i podje që e ki lirë, ta këna ble dhurat une edhe ogjë në nga. Kuuu, të më nësë falë zhjetë marë. Prit nëse bobit adhe na. Me, u këzumë, u këzumë. A ver, që më dirë, që më dirë, ha? Kuuu, që amë? O, korab, në kam ble aj podje. Aj, po aj podje dhe nje? O, bre. Ka? Po mirë më kështë mbo zomen. A, zamra, më përqaj? Tepër. Da, që në klotë, rëmë, nërë, goshë, rëmë, nërë. Pa, të bre? Ha? A, dhe, ja në morë bjallë që në atë të treshtë. Ha? Pa, të të treshtë. Ha, pa, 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 të treshtë. Se Fita ka pojtë salimin e rrimës, a? Po, te? Që, që, o, ave, përkuru e më kupi qyrë. Me s'kem, me këti ka po. Me po, shëjmë në të që ka mështë. Hajde, poshtë, hajde, poshtë. A, që, që, zërë po vi. O, më se me bove, më të le dothën, mërë. Mathë, mathë, që, a, të rejtë, mathë dhe, o. Hey, Cookie, what are your plans for tonight? To sleep, perhaps to drink. Come on, it's New Year's. S'ka vitri për munjere. Në sëbët si bajote, hajtë se shkojmë najti tjetër në kumë. Po, bo mire, ka gjallje. Hey, nga, hajtë zamër sa sonës përshoj për kabre rrim të dim dhëm dhejt, mas kënë shkojmë të Monika. Ku shkojnë jo dhe? Të Monika. Pa që ishë bre zonë, po ti, a ditë që farë ditë asënte për familjen Goshi? Aja, gjela i lefloa jamë zbaj gori, kjo ditë nuk është vishë për familjen Goshi, po për krejt njerëzimin, vitiri. Pa ku jetë të rënu ti më të rëjmë, ku jetë të rënu, a ditë, a nuk e ditë që sotë të njëtë të përgatit, sënte kom një amor djoni temë në vjetë të shajin. Hej, ka dalë mërë, nuk kom një vjetë djoni që u bo sënet. Sënet?
Jo, jo, brava. Jo, me bobi së ne bërë përkushon ka fëtë. A s'ka dhëgën e ty? Që t'ka dhëgën, a s'na dhëgë këtu? U nozën, ti prejmë fjot s'klek, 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 s'klek. O gjësali ti prejmë fjot pak, ti fiton fore shumë. Aaaa. Jo, s'ka një me zonën me ndeshë. Shmija, jo. Zemre, pëse bre fjot kush dhe? A ki ti logik shka full? A ti shkëllë me thëgë kumari, kumar? O, njeri kumar e di. Këtë fadë. Pa, pëse prapë të këtë falinje? Hej, ka dalë me njeri, a nuk është djali i vogër mu bo kumbara? Oh, zonë, kë këtë ako pelefondin të abjen 2 kile, a kimër të lëqik shkaj të full, Robert është i vogër mu konë kumar, sa liko mu konë kumar i Robertit, mi apret lëk, mi amor shajnë. Po të më qëto shajnë atë kitë më përzive? Zamër, u ljubra unë e të sfigoj. Ardë, a prap kumar sa liko të na? Ja, ju dhe qëta i gjim të lakë që kanë me jetë mu, dëni me miqit në të krejt, me miqku në krejt, a një të morë vesh, sa li, komo orë, këtu mi amon, shajnë bjoni temë, edhe me pritë vitin e ri me ne, edhe s'du me pokon, që vetë për shpijin dhe i baras pas në vitëve. My family! Oh, a coming fist! Ayo! Oh, oh. O nje, o nje! O, a që një se gjongo, o nje, asë hajde nje! Hajde nje, bre! Një a qëzë dhe së zënë pali! Me nga nga tharë fore pali dhe posh nënën! Me këto fore demodia, la i dhe! Demodia? Demodia? A një zonë më të ramar e këtë dëmëdia, a di që shkë të voni me Averin, Zvicër, 22 vjetë këra punu që pa Vadimër, vërgani që shumë vitrija, to qa shmirë që pëshëm ka bjën vjetë e vesteshim. Dhe Allah i dhe bolë së në ashtin e jetët shumë. Mirë dhe mi hajtë së kry. Babi, kalë zë vërë së punë më dëru? Që pas në kalë zëjnë, na? Kule, që ka ki ti qërë? Ja, jamë, I've got a surprise for you. Yep, yeah, come on, Lushka. Vilch, lema mu, ule pja, nise lema. Ullu, bre, ullu, lema mu. Ane, hajti. Look, man, I've got a surprise for you. You're going to London. Aish. It's true. Kaltaj. Nuk besë. Për që, apo të dhe njoni, London. Nga, apo se dëmë ti vizën për London. Po njeri ti edhe ma patë dhëmë për 2 vjetë. S'ta kanë dhënë, ta kemë drequnë edhe Haveri. Qashtu, pro, na kena me shku në Lunder dhe qka bujna? Qërë, djeni sanë që unë nuk gjire reklama mo. Që nuk gjire reklama? Pshave, a pingën, fjallën e fundit të thëtë porët, po kusht, a punën reklama? Në Lunder bre, veç mu kënaqë. Për një me a kja? Që për një me, që për një, a pishe djoll jam, a pishe ta që nuk beso kjo, a pishe? E thëshe bab, mere me vetë i bleja biletet, kalzaj biletet. Për një me a? Po, pulubra për një me, qëre ku e ki British Airways direkt Prishtin Londër. Me business class-ën atë. Robert! Kacë e atë sigurimi që këllatë, kacë! A, që, sigurimi? Jo, sigurimi që unë e këtë gjëllem. Ja, e borra haverë në duga gjinë sigurimin, se ma lirë e borra për të tretë dhe kishë kushtet e mira. E, qëre tash, kule, tash je i sigurum. Nuk ka më shqiptarët me dalë pa u konë sigurum shëtë të cërë. Co ta një bebro pa më konë i sigurum për me hi në vro? Kërë bërë një vro, 60%? 65% më startë me zijave. Tash, kule, je i sigurum, biletën e ki, sigurimin e ki. Pra, së mu është, bënë vaki diçka, një i sigurum, s'ki në bënë me dhe porën për që pëtën. Odoj në rrujtë bënë diçka vaki, pra pje i sigurum. Ja ta thëjë zote qafën kretë, a për ca për një i sigurum. E, moje, qashtë, se na qka bojnë e Robert, kërë të shkujnë anë në Lëndër? Dollum, rina, pina, knoqëm. Super, fantazive, që po thëmë po habit një heqbet e kur shkone në ikun për mene dhe mune ka me vjeti, edhe? Jo, me, që najna të modje. E, arë, thajtë shumë njërë, me se, asë më zhënë e sa në bu për vitria? Që për vitri? Që për ti, pëse bërë ti veç nuk në këtë zë, atë kalzova mërë që për vitri du mja marë, gjallit, shenë, zonë me të kalzu, edhe zbën me dollë kërkur, që me pëmi drëpion? O, kërkur, se unë si ljo me dollë! Ja, për shkoni që të drita me morë, muajt? Për që me në që kanë, që me një për këtë primatë, pi morëm që të të zitë, që i ka pru, o, gjë lënga, hajde, lënga! Hej, lënga! Për
Çani si çal bu açık açık bir duydun be. Çocuk açmayı durun ama atma bak atma suyuna. Bak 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 bak. Oy Moşko! Hadi be. Bu meyete bre pa adı çenim şişkoy. Çüz başı kutar. Hadi be çıkoy ve goy pak ufu pak diyen madre. Hadi be. O drita drita çıkoyim ben. Gaz gaz gaz. Ben yeri paşa ne olup dişi ile az pırkladığına. Sen de. Hey. Ani ve mëre qata po vika Salihi këto. Koko, ne jemë në halën tonë, ku po manin mëre për Salihin po është nonën. Njeri me nxez halë, se mune me së gjukë me dojnë me mamin, me së ditë British Airways, zhip, për një ditë në Londër, në mramje fish and chips. Kena më këtos bashkë. Ja, ja, në së po vi. Pse njeri? Po më shkollë këto. Këto? Ja gjallë koka kja, e? Shumë bre, hajde zamër! Kupu, që ka ti mëre? Në ti përë, zotë! Po në mëre, kusht kanë gu, se zotë vjen sali i falë? Që që shuj bre? Që se qa ngu? Ej, gjyshja, në thotë të përthër kisha pas. Ku, kua, prap ku ke përja me gjerë gjena? Ku, ku gjerë të bëjmë bashkë si tash me metë pashku në Fransë? Së zma përmen Fransën. Qa ngu bre, faj? Kërgjo. Oh, vaj bëna bre, për nuk të dhanë vizën! Reva, shëra në mëkur, rëthëm, rëthëm, të fërëshëm. Vërë, kënë? A kërë batë në shku vjera në Francë? O, pak më shku mi prit natën e vitit rria tje, po ju prish qefi për edhim. A, pa për në madhe, asër vitit qeter, pëse, pi, Franca? Mirë, ka së këndirë, ka akura të shku sante, e mësë me qenë këto për kumarit njëpit tënë, Robertin. O, no, popove që ka prish disponimi, se... O, janë nëreshi unë disponimin, asë këndirë. Falë njërë, tërë kiku që të shkash zote, se une nuk të qëllëj këtu, e ajo ka pijen e rëmë, vjen sali, për tu na për fjallosën e nëjzama. Shka? Nuk je këto? Ule tu! Ku të më shku? Në Gjakov të pravera të fmit. Drejt? A ke lëgru të pravera me fima asonë dhe tu? Po, gjele ku më lajmëru, po gruja e kishë planifiku mi prit me të vit, me të vetë vit në ri. Po, po vjen baca mëzda, me vjen të gjanani, e vjen me fmi, e kanë qef, da. Që që pa zoti? Ashtë dash me njëru me kohë, mëj. Kur mi lemru njeri, pa a ka zhe ardi prom? Po dhe, jo marru, ju s'ka pas kur mi lemru, bëllë ka lemru herë. Pa atë mësë së bukë, jam e ditë vitin që edhe kësë me të mledhëm të në grumë dhe presim këtu. Po sa tje? O djarë, se ka mund në punën për vitri. Kjallë është për momentin më të rëzishëm për familjën gashë. Për një bitin në Robertin. Në në tëmë. O, pil, pësë e këni të pak si herët me pi njëri. Dikush pëm prej gëzimit, dikush pëm prej unimit, e dikush pëm... Që asë edhe? Dikush e të tëmë për Gjakov. Dikush pëm prej mëngjezit. Po. E shazë e po një e kje. Në në. Në në. Dritë për e për t'jolli jem që aty, hajtë, doj, që ullë që ka jem limon këtë drita të brevës, t'ja regulloj rëbjët e kësën trani, që pesë rëkëm thotë. Hajtë dhe. Pra me gjithë jo ma dhive në trosh, trosh. O, s'ki bre dojtë li vesh për cëllë kanopi, kanopi rruga budalës. Andi, a për një për? Që ka më bërë dhe? Jo ljem, a për din që sot, në marim shani e Robertit. Po. Kësme? Ele, a ke lemru nanën e Robertit për këtë solemnitet? Kreta bëjë të imru mërë kretë, a pas për që pak, ha? Pak. Ha? Ani, që, që mërë pak mizë, mërë pak mizë. Dhe i glasë from him. Qëtë me mam, që është në gjare shumë më rëndë si gruja duhet më kokën e pari, mirë pa papajtë. Që ka gruja? E ku vjetë në në vetë, qëtë që e presë më dhe i djena e të Londrës, një kryo rëgjime familjallë në s'kam. Qëtë dhe, ka? Ajo,
çashtë nga, mbi, se dhe unë lëla pak unë përnu shumë, a shkojnë aune ti, e bujna ka i si gjumë, edhe kur di misafir, ta mon edhe të poshushëm, edhe dolim, ha? Hajde, hajde së jamre. Ja! Ola ti! Brit, një godjani. Strada bu. Oh, dili my family. Omar. Oh, professor. Ai longar, de porto. Longar. Chega bom, gomoza. Lá chega o que? Ku dreçi bete deitat, ti sa ti ku dreçi bete. Ba mos tove. Ti do ka bë vileza. Ti sa bë, por më duhet vetë nga ti për libra në palu. Ku dreçi to, po çu bëni më punë kem, ti matë librin. A da, do të bëjmë një mosfar për libra. Ligji na pe libri me lo libri. Ti çka thotë doja, ti pa ju kemë marrë me rrota. Sa bëjë të thon, nimë shën puni kem, hajde na. Ne vjen po. Ne se vetë çes. A ver. A ver. O bën ta më fol për libra, hejnat. E, çelëm. Po leso. Po shkoj po ta puna me mamën, mazë që më thu për gjako. O jam të pim kanë këtu. Jo, lëstej është jo konë, për tështë kam e të vendet e duhet me ly. A? Mire, mire. Hajde, gëzëllojë, Skëndër. Falënderit. Brita! A te gruja? Brita, është zona këtu, më desh diqka? Po, është ndonë të nona. U lukur e pak asë? Jo, dritu, ne ma mirë më s'ma asë të heqë, kërkush nuk po më dënë. O, buqe, qka është pojë është, që ba? Që është dënë qka puna, po vi këtu pënina se huja. Vesh pisodit kine me po. Drita, e ki krye krecenë, të ki të uaj me t'ki muti qka? E kom krye krecenë, vesh flijet, kom është kuj marë buqe. Uri me viti veri! A kuptohëma për s'ka pa t'jallën kjo s'ka pa? Sam. E vëndë? Për s'këndërën, si do për... Ti, a jemi në vetë, njërë i kështu, pëtë një pakire, hop dhe më mbo. Edhe s'mira s'mirë si më shku mi ma flijat. A pa më shku t'i kështu jetër dhe drite, e? Haj. Po më në në, që ko kira malin? A të shkaj une? Heq, veç pa shko ti. Tatit kemi në këndë njërë. Këtë asë përja kritë murin atë të nëzërë. Shë murin, ma kënë sa mërë këtë bëti mërë këtë. Këtë këtë! Qështë e ki bratur për e bre centranove që të gjyrë ka shkinë? Qështë e këtë të shkë? E, rëbjës, ku me qënë janë drasë më. Nuk është drasë a bejë tërë është, për duës me bëni të rënjës të madhe për mësafirë. O, ku, kurrika s'kim, kurrika! Që kurrika? Mësë, bëtë një të shërkri, klubi marë kurrika! Nuk të tomë vetë në kurrika! Ti, e pas kënë e këtërë. Që në tërë bre? Që do? Po kjo dera në vetë të mora drita, dhe sa mësafirë në kjem, du të mi bëni të rënjës të madhe. Për marak, i ka do dhoma djoni të marak, ha? Me po, vesh me po, me po, me të këtë, sërët dhe gjyra, na to këtë. Vesh me arbet jilë me bëj vësër, njëri me hinat dhomë, se nuk do, edhe jo që omë bëndërtim, për nuk vrejët që omë bëndërtim, se ju përshtot gjyra, i të vrejët që omë bëndërtim. E, bërë, e, sa mi do që jeni pashtot që jeni të po, ha? Pashtot besa një qësë në gjyqë, me dyrë me drasa me në A dhej, s'ka nevoj më të zhe, kjo pun nga lidhe kryti, që është regodosh? Nga regodosh, në hama! Po shve! Pa tja, ki thonë vet, në të në të në osë bëdja një Robertit, që në i ka unë adjata, ki thonë vet? Vetë, e di që këtë thonë, këmë thonë edhe di shka. Ti përbi në shkrimet e kushive! Që në shkrimet? Pas për për nuk e kërkush fest, kërko të kesh me të shkum, kështë të kërkush fest, kërko të kesh me të shkum, Më pati që bëhet për blokë se kësha të tuesa, diqka, njës i tiri pjeshtë pjeshtër kena mërë, zuhe bëjnë a festarat, që shukur.
Po, merë dujnë, e një kur, kam që në qenë. Po ka shku me me djali pala, o, nërë me pala. Që a kina me po? Kur, pira dujnë, ku me nuk që ti abi, jetë gjeni me po gjeshka për Robertin? Pas ka me djetë, sa ka? Në të metë, e këthej të në nave të ljohë ndërkejtë, s'po dujnë, s'po dujnë. Pira dujnë, apë? Jo, jo. Ja, më sërgjoni. Përgjoni. Njështë rrë rrës. Më sërgjoni. Njërë, përgjoni. Më sërgjoni dhe në gjithë gjithës. Minutër. A, mirë, s'ka shumë. Robertin e kanë. O, o, me gjithë. O, o, Robertin të. Kërë të qëka nuk duha? Nuk duha dhe prime inegale! Qa shumë duha? Asa nuk duha, asa nuk duha? Nuk kush i do dhe prime të inegale? Nuk kush ish? Nuk duhet bja zbut këtë rakim ojtë reqet mund. Hadi shka, hadi, ahe! Dere për t'ja ndresu duha në kështë të frikat brele në këtë rara. Ahe, që eshte për mund në pashtë razo në që pake? Qe që pake? Qe që të elektroni halipit? Këne kur është qëpit peke ardhma, reja djolit dhëmen, veç mës biftuhet, mës vrejt për këshime, që është ndërtim ilegal. A, kur pijet, fëture nuk i du se adhë ilegale. Qërko të përshet, nuk ome këtë afer. E mënon tash edhe sytë e statusi. Statusi, po e mënojnë që pi han tovat atje, intelektual të ha, unë t'i panguit. Qozat plot, qatë, dri, qatë. Këtë se përna vjetë djoli, po, zdo të të vashtu që të drita. Kadole, tu kop, kadole mirës. E një kote? Po, kadote, kadole. Hop, kadote, kadote. Oh, jo, qatë, njona, gjithë mund të këtë të shto. Mama veio na garagem e a rua que é para nascer sua história. Hehehe, tira a mão. Ei, por que tem gás, Dongão? Dobre, e é pigado, e é pigado. Dobre, posso ir ao gás? E é pigado, posso tu ser um ser de banqueiro. Conte. Ei, o Fito, posso não não sair do gol? Dobre, tu sabe como... Se kanë nga ku rrime në sistemin e rrime se u du t'a mirë një lidh me kjerë me akumulator tjerit ordit. Shë e kumë bësët këtë shemën, i kumë bësët bypassat e këtë dhe prapë se prapë. Je t'u një djef gaz me lënë gamë. Je t'u një djef gaz me lënë gamë. Kote t'je t'jere o në gazë o? Je t'i gaz, je t'i gaz, po t'i gaz, je t'i gaz. A, që mi thotë? Po t'a veri, a kote përishën kote për tjeri? O e bojmë në zide, bre. S'ko problemave, s'ko problem. Ane, ane, që mi thotë, ane. A, kina me posto notë rrima? Për notë nësë naskemi, vizë në shka bujmë. Po, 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 regullo, që ishë më stani për ata, ishë për gati. O, ta, o, ta, da në zune, ka stafurit, da në zune. Që shtash të bibi sërvëdes edhe mi u pikë që i musë më të hasi që po vistash. Ej, a jeve të sigur që këni marë akumulatorin e mira, ashtë i vogel, ashtë i preshta, që ashtë muna, së ashtë të ju apë rrimis. Që më këmë bëshme të vojë prapë, akumulatorin kërë të atë? Po, që do të vetë i pështi për sërvëdes për akumulator? Po, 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 që vajtë të vojë me, disë ashtë akumulatorin banë, që i kaqë? I kamionë, mos, para një vjetë e këni në hupe për Kujbë në tjep gaz, tu në tjep gaz. Jepi gaz, Aver. Po, po, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz, jepi gaz. Lek këtë, lek këtë të bojmë një zilë tjetër. Se me shumë, ka dhe menaj. O, të të bëshë shumë, po i të i pare që bojmë në mi. Po, që fa. Kosho, i bëshë të sa atë banja, pa, që fa të. Ale vou ter que fazer isso a um posto. A ver! Que vai morrer mesmo de um pedaço de semente. A ver! A ver, que está a ser? Vem, vem, vem. Como é que eu vou dar a ver em nascu? Ei! Allah hidi qapata qata. Ole, bëzom, bosh, nëllë, me bo fin me ta, jenë që ka lidhë rrimin më akumulator të kjerit. A jonë mëre këta normal, pa e dikta që që në katër bjën të i rrë mërdim, që? Gjyshe, disponovre pak, vetë se gjyë që ko mërdu në? U ljuq, ka gjyshës, normal që mu zu zemre jeme.
Po mas i jeti këtu, unë e komarë se mos më pasan, shna najtë në Prizren. Ta në dinë me të basë atmosferë, qështë, ku kanë gjithë bash natën e viti tri me mje shkru. A i me djeve po shtë onë në letë ndresin se në katër bua tërë, që? Po ma mirë tërë, pëse a, ki ishka me pa, ftyrat e tyne, ku kua një salinë. Hej! Që në shpirtat e mi, zemrat e mi, amat mirat, joçkat e mi, hajde ulloni qëtu se në shtash u disponoj ju kalli. Disponoj. Hajde shpirt, shpirt, ulloni, ulloni, ulloni. Opa! Opa, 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 opa! E, qëta është të nërë? Ajna pina të ma atë shumë. Ma e zemrë se da? Oh, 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 oh! Kuj morë mëre këto kure bone da? Që kure bone? Dhe vjetë këmë përnu së barë me zemrë. Ka peqeja gjyshës, gjyshës, gotu, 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 gotu. Ue, e tash zonë këtë në cërë, po të sërë mëj? Që porë më thonë? Jo, jo se, kjo kohaj, kohaj, e s'na dhe në ardhë në atranë. Ha, Amira, hajde, shkojmë, a pecakrojmë. Hajde. Tre, gati, hajde, gëzuar. Për herë. Fenomenal, mori shumë mirë me bëzhe. Kuko, kuko. Qa kuka e, mush ma dhe njo, që të mlëngë, kuka si shërup. E shpirë të jam më njerë. Hajë pisto, me ma falte. Fitë që ka vë? A me një kvartalë. Joshka ti e pive qëta? E, Roberta e mirë Josh? Mirë bre janë? Qaj thojna mërë ardhjit me bo mu pi djallë i mërë ku... Ti ki fajet! Kërë i kën fajet, a që? Ha? Kërë qështë ba nëmi për mi gotë po! Ani, hajde shpik, a je mirë? A je mirë? Joshka e mirë? Ku për me pësa mërë i koktela? Ma shumë shumë da breti mu? Ku, moje. Zemre, ame, hajde shpik ju qëta? Sa da Robert, zemre? A, bre Josh. O, që shumë të rashë bërështar. Buqja, buqja po lahat e na? Po, po zemre, me të na po lahat edhe buqja edhe krejto mi, buqja, që edhe, kom, kësi, po thëm, zemre, apo shkën ti me pushu, shkën ti pusho, pak flej, edhe ta një na para si mu bu vitiri të firim, hajt zemre, me, hajt joqja. Buqja kjo? Po, po, edhe buqja krejt miro, hajt joqja, me, veç pusho atyre, hajt zemre. E rrima, a ndres rrima? Po, baba, po, fita, po bëndi qka, po s'ke mardhësh. I thunë të ngutët në orat tre bjetëri. Oh, oh, oh. Zamër. A je mirë? A je mirë? A je mirë, loqëk? A je mirë, janë. Ah, okej. Okay. Ja. Kur që si viti tri mos prit shamo, aj viti ri, po që ish mëri drit, ku mëri po boj me pa muzik. Oj non, e shka me mënu që ku në mas pari? E, njetë ka dalga nuk kena sonë dhe muzik lajva. E shka hon raune? Pa shama mos kur dhe ka sonë dhe këtua, pa boj mëri me marrë me veti Robertin dhe Monika? Po boj mëri më rajt në stanin. Shka, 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 niva, shka, shka, po për një. Ej, ju loj në zemë, se një ka të një mabo. Qysh për mamë se e mjë përsërit fjetën e? A jibre dritë dhe ti, mas 12-ve. Mas
12 vet. Bani, shka, doni, djali nuk duhet më prej. A mora vesh. Why do you guys panic for everything? I think it's really stupid. Robert! Robert, ci conta con Fru, conta con Fru! Tiri, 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 tiri! Hajde, hajde, se smuta za mrka, hajde! Ama, ama, hajde, hajde, hajde! Hajde, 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 nos me vidio to! Kjo që kanë qako abra, për nuk e di që shtu prima gjesi sot të quhit zdi, së mirë ka kua që zditë. Sa abra, më mira që abonë dhe imat. Ti që abonë? Kur që obre që tonë për shpia la ilja? Qëfar dite, veç stres, olim, veç stres të në dita. Kun falje, dhe në smujta marë vetë një muhe që mas qikës. Hajtë s'ko alivje të alën të në. Hej, kalë sama për rendi së në dhe këtu e ju? Po që shokur që kanë shkova dhe nejta pak t'i lulja t'a shmësja që li gojnë edhe i kom ka zuta që ka atë Roberti, a një? Pa në fantazi, super. E du? Që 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 u? Ue! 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 O si ka gjyshe, jo, jo, Mirë ditë e shpjejëm, a ka që farë feshte a jo, ha? Look, man, you're getting so old, and this is really, really getting boring. Robert, që e vinë edhe disa mandej. Robert, këmë e herë! Robert! Njërë, pa shanë, në në bozë, vodë me s'po fore, mua. Hey, kërëm, kërëm! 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 Zotë, në arrujtë të rrimaj e të pozë. Hajtë Allah i gaj, zotë i tua pa. Shtena me qysh, shtena brej me qysh, dryshë në kesh, po heqë mu për rrugës. Pa njëri. Po që ka për vitë, Marta? Një me longar shumë e mërzitë shumë një botë qëtashtë, a i... Më nuk jam më longari. Saliku jam... Ku... A që salim falë. Falë, po ju krejtë si longari, po duke mi, krejtë si longari. U si longari? E pa mundu. E, të më më shka patën këta, ha? A këta po tutën për juve për mdukët, po tutën. Për me e po tutën, po unë asë bubreci se kam shkirë. Po dhe po edhe unë e pisa, më thonë pisa majtë si ju kuptan a gjasani, po tutën. A dinat na që ka nërë shumë të pitë, e që kam shumë jashtë ka këto, e tash po tutën që pi për tit një jutë. Ashtë ma kam shumë jashtë e këtja? Jo, unë jo, pashë në jo të njënë që, unë shkoj pili ata, ata vinë vetë ju të regoj për e që, One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Në, jo në shkrimet, vetëm qokulejtës. Ngo to, në orën një, bjetër. Në, në orën një, a nuk është në orën katër, a. Hey, my family! E odino, që këj sali i jem, Zvicër, 12 vjetë ka punu si babadime. Po, 14 vjetë, agri. 14 vjetë, ej,
edhe për çdo vjet mi shkoj këtë syretën. O fytë, fytë, o shpytja, a me lënë se mirë është, a ta vim ka një? Po, do këtë që do të mi kontrolu dhe njërë. Këna më njërë. E kësmërë. A me kësmërë. He, orma, kujla me shikën? Qo ka me fërë të kamarë se sërike një kaj të shumë. Qështë që këtë ka ma shtë kësa posë me gatë njështë të bëte gujë gjubi. Me të ka të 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 Po në nëzën kreveti. Shuri, shuri, hajde, hajde se amare me bëshu, hajde me bëshu pa, hajde. Hajde, hajde, bësukut, bësukut, hajde. A, djoçka të mori. Zana, zana ma, shkojnë alet bëshën suada, vima së një. Ska pas mada? Qa lejbune, qa lejbune krejte? Valla bre, din kur gjo puna jote. Ton ke dorë ke kibo, gjithë ta musafiri ki thirë, ala metin gjarje për feston e pa muzikë. Vjerë, mirë është puna, këra mujtë të festuun në tërë. Valla bre njerës për një me atë gjithë këna pas muzikë bashkë sonde që duhe s'kemi, shumë palidhe. Ej, gjushe mu së mërzit, se li kam e kënduar. Edhe për ty, edhe për my family. Hajtë. Meni... Mire mëj bie, shëmi ku që zie, mire mëj bie, Shami kërqezije Hadë dalim bërshë Tje ki pak mërzije Hadë dalim bërshë Tje ki pak mërzije Sa doktorat vishë Shami ku që zije Minire moj bije Shami ku që zije Se li i për ty gjushe E për my family Dërë, qo? Haj, zë këto i lënë Si për këto hi për shumë. A ja bëzë ma që në mamë në pramirës. Që e të bëti këto, a lasë kishë kundra kova? Që pra që me të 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 fjatë trokën e kësaj... Që ka një rëzë zërë ma kasetë, sot të ka program një të tripëllë, hajë. Nuk e kom mërë për ju, pramirë më ka gjithë? Ua, doja këtë i pa trokën me indianin me pulla. O, se, ku pëtin ti? Të zonë amdo për dhomësht. Në ma? O, ku pre? Po, shë Drita, hajtë tiri qika! Qaj, mamë, në lejtë! Zana, alë mamë, hajtë! Me family, unë jam i lumë të arë që jam këtu mas 25 vjetë edhe me gjithë shikë. O, mirë vroma, të nga tjeta! E për hajnë ju këllë të kumaria, dhe shëmë se t'i loka, hej! O, hajnë përsh, dhuru me njës, hajnë! A, me... Po,
me da forcë. Edhë mija sotë. Pajtë në nësë, rrëj. Po, falim në. A shko nga djetë, a u lëmë, ta u shkëtë. Mirë së mjërë. Shëmë se të nga të nga djetë, a mirë rrëmë, që shqie si je. Në të mjërë, u dërë. Falim në nërës. Ku je bërë burë? Po që sa se ta? A, ma shëmë se të nga. O, pasha zotën, këtë përës, sa herda. Pe i ndije, u morë. Iqë po pushu, asë pash drypë në tokë. Pe i ndije. Oj ti, beskerra. Që, e, u, hec me go. A dhe buqe. Hade, hecka. Mirë mbrëma të gjithëve, dhe urime nga familja Krasniqi. Inas, pas 25 vjetësh mërgimi në Ustaninë e Lanë, edhe në Kosovë, djali mbar i miqes Bajram, trimin e pjetë i familjes Gashi, Salihë. Kushe e Lazni? Urime në binari! Hajde. Gjështë Ljazni, kërëshejër Ljazni, kretari partijës të re urbane eksperimentale dhe bashkëshorti i zonës Buqe. Po i Buqe. Mirë mnoma, të ma pjeta, po më bëjë qepi, po që je harë, faliminerës shumë. Burime, faliminerës. Faliminerës. Hajde, cita, hajde. Bac, a për janisin që se të vërnje? Yes, yes. Hajde, yes. Hajde, Roberto, une. Zemra jeme, hajde të Bobi. Family, unë jam shumë i gëzuar edhe i lumë të varë që tu sot pas 25 vjetë jam këthyër për me adhon shenjën gjallit tonë, vipi tonë, alo. Pritni pak. Pra fillojmë. Kjo është prej edhe për gjushin, kjo është për agen, e kjo për family Gashi. E priqë e martoshi! Oj, shola, përhajtë të zonës burë! E shola, me të mira! Bravo! Prej familja Gashi! Ta kemi një surprise! Veç pak gjushe, kemi surprise. E tash, music, maestro, si nuk bëjt.
eu andressei. Imagine it. Eu andressei. E tash, këngën time, Cilja zemër, plot kujtime. Cilja zemër, plot kujtime. Cilu ta moj dunja ime. Cilu ta moj dunja ime. Hajde, Pepin, ganji, hajde. Ova mi je djeti! Sa ti shërë si din? Endresha rrimën! Për hajë barami! Oh!